Pas fitores së Gjestit në shtëpinë më të famshme në Shqipëri, momenti i tij kur shpalosi vetëm flamurin e Kosovës në skenën e finales ka ndezur një valë reagimesh. Kjo ka shkaktuar polemika të mëdha, duke përfshirë dhe reagimin e reperit Xhibani, i cili nuk ka kursyer kritikat e tij. Në një postim të tij të fundit, Xhibani theksoi: "Më pengon flamuri i Kosovës kur nuk shoqërohet nga flamuri i Shqipërisë." Ky koment shkaktoi një valë kundërpërgjigjesh nga ndjekësit e tij, të cilët e akuzuan për ndarje dhe mungesë respekti ndaj Kosovës. Megjithatë, reperi nuk është ndalur dhe me një mesazh të gjatë ai sqaroi se do të vazhdojë të shprehë mendimet e tij pa frikë. Në një realitet ku duhet me pas frikë me shpreh që një shqiptar duhet të ngrijë edhe flamurin shqiptar si fitues i një shfaqje shqiptare. Në një realitet ku duhet me pas frikë me shpreh pakënaqësi dhe kritika ndaj një kryeministri se mos të shkatërrohet karriera apo dhe diçka më keq. Kjo e fundit e përcjellur nga dashamirësit, aspak nga dikush tjetër. Por sa turp, jam mjaftueshëm i rritur dhe i vuajtur për të ditë se asgjë nuk ndryshon në këtë botë nga mendimi i një njeriu. Secili mendimin e tij. Unë kam mendimin tim dhe paguaj çmimin. Nuk e kam ndërmend t'ia refuzoj vetes këtë të drejtë tani shpejt. Ishte shkrimi i Xhibanit. Disa e mbështesin, disa të tjerë e kritikojnë, por një gjë është e sigurt, debati për flamujt dhe simbolet kombëtare vazhdon të ndezë pasionet në publik.